Ti e ke lexuar dosjen, ti the që një pjesë e kemi edhe publikuar në A2CNN. Çfarë ka bërë më shumë përshtypje, qoftë nga komunikimet e mjekëve, pushime llogari, pazar, operacione, farmacisti humanist, siç tha ndihmë parë që profesioni im është ai një humanisti. Çfarë ka bërë më shumë përshtypje nga gjithë kjo histori, nga ajo që është zbuluar deri tani? E gjithë kryetime, e gjitha dosje ka shumë çka çfarë të bën habi dhe të bën çudi në atë dosje. Janë tre momentet kryesore që prokuroria e Tiranës është përqendruar pa të dhënë hetimin apo edhe përgjegjësia penale që bie në role të caktuara për 7 persona që tashmë janë të dyshuar dhe me masa sigurie. Fillimisht ajo e transferimit të pacientëve nga spitali shtetëror në spitalin privat, pra duke e thon në një lloj forme duke ia vështirësuar trajtimin, duke zvarritur trajtimin shëndetësor për t'i detyruar në një lloj forme dhe për t'i orientuar më pas që të gjenin shpëtim te klinika private e mjekut Gashi, ku paguanin fatura shumë më të konsiderueshme dhe më të majme. Momenti tjetër është pikrisht mosvënia në funksion e pajisjes së kobaltoterapisë, pajisje që kishte 4 vite që qëndronte e papërdorur në spitalin onkologjik, dhe së treti kundrabandimi i medikamenteve, pra pacientët që shkonin në QSUT dhe që duhet të ndiqnin të bënin kemioterapi pas ndërhyrjeve kirurgjikale që bënin, merrnin vetëm një pjesë të kurës, 60% të kurës apo 40% të saj, dhe pjesën tjetër të medikamenteve nuk i ofrojnë nga farmacia spitalit, po duhet shkonin në farmacinë tjetër. Ato çka realisht të dhëmbin kur i lexon ato dosje janë në komunikimet mes këtyre personazheve, lehtësia e tyre për të folur edhe për pacientët e sëmurë. Lehtësia për pacientët e sëmurë, etiketimet apo fjalë të pa vend dhe të pa dinjitetshme për të thënë për më tepër nga një mjek që nuk shqetësohet pse njoftohet nga infermierja e tij që në klinikën private një nga pacientët e operuar ka temperaturë dhe ka një ignorim total nga mjeku, llogarit edhe në kufit e batutave apo shakave, llogarit mes tyre, sa duhet marrë për një operacion, sa për një tjetër, sa operacione duhen për pushimet në Maldive apo për pushimet në një vend tjetër, është fatkeqësisht skandal për masa shumë të mëdha. Nëse e lexon rresht pas rreshti të gjitha ato dosje, të krijohet një përshtypje e një biznesi me vdekjen, e një pazari me vdekjen, e njerëzve bluzave të bardha që kanë bërë betimin e Hipokratit të ndjes, por që bëjnë krejtësisht kundërtën. Gjithsesi, besoj se do duhet edhe hetimi të marrë kohën e tij, qoftë për të evidentuar veprime tjera të palishme apo për të gjeneruar dhe për të siguruar prova tjera që mund të rëndoj apo ndryshoj pozitën penale ndaj këtyre personave, por pse jo edhe zgjerim të këtij hetimi edhe për persona tjerë të cilët kanë lënë të zhvillohet dhe të ndodhë kjo gjë në spitalin onkologjik. Ndaj, të pyeta pak më parë deri ku mund shkojmë me hetimet, gjithsesi mbetet për të parë. Armand, faleminderit që ndave këto detaje me ne. Faleminderit.